Që m'nal, më pyet mua pa lidhje, pa lidhje, s'është pa lidhje, ajo është shumë me lidhje, po unë s'kam lidhje, mandej mi kallzu, më pyet për një proces edhe i rrudhi krah, thom s'di qysh me ta spjegue. Që ta njerë qysh me i mrri, unë kom propozu një herë me bo një, qysh po thojnë këti rrjetit social që po lujnë, po TikTok e që po thojnë, me nxjerr për shembull naj maskot, naj majmun, që e këshyrin një, mu s'më këshyrin, mua atë nuk është kam këshyrin, veç për konflikt. Se të kenë naj konflikt me mediat, me diçka mu më këshyrin, por ndryshe kërkush s'më dëgjon asnjë informatë prej me. Po nuk po më këshyrin, se unë i kisha pas qef, unë më konë mandej, nëse bojnë për një me qatë shumë i këshyrin, pse jo me dhonë informatat, po nuk jam naj mjeshtër. Nuk kam vrejtje diçka shumë më. Veç po mungon, dhe më thonë, një vi që neve na bën me u dallue që ato informata dhe edukimin, edhe e shofin edhe marrë ma seriozisht.